kushte shtëpie, të demonstruar... Program të dedikuar për futbolistët e të gjitha niveleve, nga kategoria superiore deri tek moshat, pse jo edhe tek femrat. Kështu, Federata Shqiptare e Futbollit ka vendosur të jap asistencën e saj me plane të specifikuara për futbolistët e ekipit kombëtar, por edhe për klubet e superiores, me objektivin final ruajtjen e kondicionit fizik të lojtarëve, si dhe përgatitjen e tyre në kushtet e shtëpisë në këtë situatë. Trajneri i ekipit kombëtar të 19 vjeçarëve Neville Dede në një lidhje Skype me ABC News komenton se ku konsiston ky program i lançuar nga federata në aspektin teknik dhe jo vetëm. Është një gjetje, është arritur, mendoj dhe bën mirë. Bën mirë për shumë gjëra dhe por edhe mbi të gjitha që realisht federata po ose FFA më mirë po mendon për të gjithë ata njerëz që janë pjesë aktive apo e komunitet, mendon edhe për sportistët edhe për fëmijët që merren me futboll, por edhe deri tek arbitrat për pak. Pak fjalë ose në gjërat përgjithshme, kjo është diçka shumë pozitive për çdo kënd. Jo vetëm për sportistët, por edhe për njerëz të thjesht, por edhe për fëmijët. Sepse fëmijët e shohin pak më thjesht, e shohin edhe si lojnë në momentet e caktuara, pavarësisht se çdo gjë të bezdis kur ti mendojnë që ka një perimetër të kufizuar ku ata do rrotullojnë, më thonë se. Dede shpjegon në detaj rëndësinë e këtij programi si dhe ndikimin që mund të ketë dhe që përcjell tek futbollistët. Kur ti lëviz pak, kur ti djek pak, duhet të marrësh pak. Kjo është e rëndësishme. Tani ke këto pak, pastaj përcaktohen ato çfarë do të marrësh më shumë, do të marrësh disa përbërës ushqimor që ty të përkthejnë shpejt në energji dhe pastaj ty të mbivendosen në dhjama, po apo do të marrësh proteina që ti të djegësh nga dalë dhe i merë nga dalë organizmë. Pra me pak fjalë, do të mos konsumojnë shumë njerëzit që duan që të mbajnë atë ju që ju përmëndët, pra ti në kondicion e durë të konsumojnë pak, e pastaj kjo do t'i bëj që ata djegin më pak. Pra po të luen, gjithë do jenë me 50% të kapacitet dhe kondicionet të fizikë. Pra kjo është diçka që duhet bindë akord gjithë, sepse nuk mund të thotë dikush që unë kam nevojë më shumë se sa tjerë. Dersa ne po pranojmë të tillë, po pranojmë realitetin dhe po sillemi mendoj në mënyrë më drejtëmuçme mbas orientimeve dhe këshillave që ne na japin dhe njerëz që janë nga që merren me mjekësinë apo edhe me rregullin civil dhe shoqëror, atëherë edhe aty do vendoset një rregull që për kaq kohë ne duhet të jemi gati apo për kaq kohë sportistët duhet të jenë gati. Por gjithsesi unë jam gjithmonë i mendimit që nuk na duhet shumë, domethënë filozofi shumë dhaj, duhet të jemi thjesht dhe të pranojmë realitetin. Trajneri i skuadrës përfaqësuese të futbollit U19 kërkon që shqiptarët të zbatojnë masat e vendosura nga autoritetet përkatëse për të shpëtuar veten dhe të afërmit e tyre. Një mesazh ky paralel me çështjet dhe specifikën e futbollit ku dhe ai vet është i integruar.